jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, jeni me edicionin qëndror të lajmeve me në Tribuna Channel. Ju njohim me titujt kryesor. Isa Mustafa e Hashim Thaçi pritën me nderime shtetërore në Gjermani. Kancelarja Angela Merkel u jep mesazhe. Ka përfunduar pa marrëveshje maratona e bisedimeve mes Kosovës e Serbisë. Brukseli pret marrëveshje në PAKO. Ramush Haradina i kritikon Ash për faktorin ndërkombëtar, thotë se tani ligjin mund ta bëjmë vetë. Kryeministri Isa Mustafa është pritur me nderime shtetërore në vizitën e tij zyrtare në Berlin, ku është takuar me kancelarën gjermane Angela Merkel. Themelimi i gjykatës speciale, vazhdimi i dialogut si dhe kompromiset e nevojshme kanë qenë disa nga temat e diskutuara. Së bashku me Mustafën në Berlin ka qëndruar edhe zëvendës kryeministri Hashim Thaçi. Themelimi i gjykatës speciale, vazhdimi i dialogut dhe kompromiset e nevojshme kanë qenë tri kërkesa që kancelarja gjermane Angela Merkel ja ka paraqitur kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa në takimin që ata kanë zhvilluar gjatë ditës në Berlin. Merkel e Mustafa pas takimit kanë dalë në një konferencë për media ku kanë folur edhe rreth normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Merkel ka potencuar se kompromiset vlejnë për të dyja shtetet dhe jo vetëm për Kosovën. Kompromise duhet të bëjnë të dyja palët, jo vetëm Kosova, natyrisht edhe Serbia. Unë i inkurajoj të dyja palët sepse vetëm nëse kanë përparime në dialog, kanë përparime edhe në rrugën evropiane. Kjo vlen edhe për Serbinë, edhe për Kosovën, ka thënë Merkel. Një prej obligimeve më të rëndësishme të Kosovës sipas saj është që të çojë deri në fund dialogun me Serbinë dhe që ky dialog të rezultojë me arritje në një marrëveshje. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka thënë se në takim me kancelarën gjermane Merkel kanë diskutuar për marrëdhëniet bilaterale midis dy vendeve, situatën e Kosovë, si dhe për raportet me Bashkimin Evropian. Kemi biseduar për çështjet themelore që e preokupojnë Kosovën dhe BE-n, çështje zhvillimore, integrimin evropian dhe përmbushjen e kriteret tona për nevojën e luftimit të krimit dhe korrupsionit, si një nga kriteret që ne duhet përmbushur për liberalizimin e vizave, ka deklaruar Mustafa. Shefi i qeverisë e Kosovës e ka pranuar se në Kosovë ka probleme të shumta të cilët duhet të zgjidhen. Ne kemi probleme të mëdha ekonomike dhe na duhet ndihmë, në veçanti në investime. Ndaj ftoj investitorët që të investojnë në Kosovë, theksoi Mustafa. Ndërkohë Merkel ka ripërsëritur qëndrimin e Berlinit se nuk ekziston asnjë shans të shtetasave të Kosovës të miratohet kërkesa për azil. Isa Mustafa është pritur me ceremoni ushtarake. Ajo është shoqëruar nga zëvendës kryeministri i parë Hashim Thaçi, ministri i financave Abdullah Hoti dhe ministri për zhvillim ekonomik Bleran Stavileci. Oret e para të mëngjesit delegacionet nga Prishtina e Beogradi i zunë në Bruxelles në zyrën e përfaqësuesës së lartë të Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Frederika Mogherini. Përkundër 17 orë diskutime, palët nuk kanë arritur marrëveshje. Presidentja e Kosovës, Atifete Jahjaga, kërkon që rruga evropiane e Serbisë të kushtëzohet me zbatimin e të gjitha marrëveshjeve që janë arritur deri më tash në kuadër të dialogut. Përkundër diskutimi deri në orët e para të mëngjesit të së martës, kryeministri i Kosovës Isa Mustafa dhe ai serbis Aleksandar Vučić nuk kanë arritur të nënshkruaj asnjërin prej katër marrëveshjeve për cilat kanë diskutuar. Megjithse sipas zyrtarëve të Bashkimit Evropian, kishte përparim në dy tema të rëndësishme. Në komunikatën e lëshuar nga përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Federika Mogherini, e cila ndërmjetësoi në këtë takim, thuhet se palët parimisht kanë finalizuar tekstin për trajtim rreth telekomit dhe rreth temës së krijimit të asociacionit të komunave serbe. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se takimi ka qenë mjaft i vështirë dhe se sipas tij janë pajtuar rreth parimeve për krijimin e asociacionit të komunave, por ai tha se Kosova nuk ka mundur të pranojë që ky asociacion të ketë kompetenca ekzekutive. Ai po ashtu tha se ka pajtime edhe rreth telekomit.
Ndërsa kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić tha se nuk është arritur marrëveshje për asnjë nga temat dhe ai fajsoi palën kosovare për mungesë të rezultateve konkrete. Për presidentin e vendit Atifete Jajagën, rruga evropiane e Serbisë duhet të kushtzohet me zbatimin e të gjitha marrëveshjeve që janë arritur në kuadër të dialogut. Sipas presidentes Jajaga, dialogu që ka vazhduar në Bruksel me lecimin e BE-s është me rëndësi për zgjidhjen e çështjeve ndërmjet dy vendeve, por vlerëson se rëndësi të veçantë ka zbatimi i marrëveshjeve të arritura deri më tani. Këto komente presidenti Jajaga i ka bërë në takim me kongresistin amerikan Elliot Engel. Kosova i ka dhënë për krahje OKB-s dhe Uleksit për ta bërë ligjin, mirë po nuk ja dolën, prandaj ka ardhur koha t'i themi falemnderit dhe mjaft më partnerve ndërkombëtar, sepse tani vetë duam ta bëjmë ligjin. Kështu është shprehur kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, në një intervist ekskluzive për Tribuna Channel. Haradinaj ka folur edhe për krimin e një gjykate vendore, e cila do t'i gjykonte të gjitha krimet që ka ndodhur në Kosovë. Lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, thotë se është ai Haradinaj i vitit 2004, kur pati lënë postin e kryeministrit për t'ju përgjigjur drejtësisë ndërkombëtare. Mirë po, tani ai thotë se po e shohim një realitet të ri dhe jo një Haradinaj tjetër. 9 vjetë Kosova si pas ti i ka dhënë mundësin OKB-s për të bërë ligji në Kosovë. Po ashtu i kemi dhënë për kraje edhe Uleksit për të bërë drejtësin dhe pas këtyre mundësive ka ardhur koha t'i themi faleminderit dhe mjaft më partnereve ndërkombëtar. Tani vetë po dua më bë ligjin, ka thënë Haradinaj. Ne ju a kemi dhënë pikrisht ato që po na kërkoi tri herë ju a kemi dhënë këtë drejtë. Pas tri herë që ua kemi dhënë këtë drejtë, e gjendjes që e kemi vend, po ju thojmë faleminderit, jo më. Pra ky është pozicioni im personal i Aleancës, po ne nuk po thojmë jo gjykatës. Ne jemi për gjykatë, për krime e lufte, Kosova ka nevojë për një gjykatë. Për krime lufte, se ka dalë për një lufte. Kryetari i AK-s në një intervist ekskluzive për Tribuna Channel ka propozuar që të krijohet një gjykatë vendore e cila do të jetonte të gjitha krimet që kanë ndodhur në Kosovë, përfshirë edhe pretendimet e supozuara në raportin e Dikmartit. Ai thotë se qeveria nuk ka asnjë bazë ligjore në riprocedim të amendamenteve të cilat do t'i hapëshin rrugë krijimit të gjykatës speciale. Ai në këtë intervist ka arsyetuar fjalorin e tij ndaj krerëve më të lartë të shtetit pas ndalimit që i është bërë nga shteti sloven. Unë e kam dhënë lëshimin për cilësinë e tyre. E kam dhënë në temë tjera edhe më herët, po edhe në këtë situatë edhe është lëshimin që ndodh. Që nuk ekzistojnë realisht. E kjo është diçka që reflektimi asaj që kom pa me sytë e mi, e kom vërtetu me sytë me përvojën time. Edhe nuk hezitoj me u adhon lërshimin, unë menaj që vërtet kemi misionet dopta, edhe i kemi njerës që u dheqë misionet të e vërdopt. I pari a AK-s thot se populli nuk mund të duroj më dhe se zgjedhjet janë rrugë zgjidhje për të i kalimin e situatës. A i ka muhuar kategorikisht mundësin e ribashkimit me Isa Mustafën, pasi si pas ti, as LDK dhe as Mustafa më nuk janë të njëjtit. Intervistën e plot me liderin e AK-s Ramush Haradinaj mund të ndiqni në orën 20:35 minuta. Kongresisti Amerikan Elliot Engel pret që gjykata speciale të formohet nga kuvendi, pasi që si pas ti, themelimi i saj nga OKB-ja nuk është mirë për Kosovën. Ai ka rishprehur qëndrimin se shtetet e bashkuara të Amerikës gjithmonë do të jenë aliat të Kosovës, edhe presidentja Atifete Jajaga pret që qeveria dhe kuvendi të përmbushin sa më shpejt obligimet ndërkombëtare. Kongresisti Amerikan Elliot Engel thot se është shumë e rëndësi që kuvendi i Kosovës të marrë vendim për themelimin e gjykatës speciale. Engel thot se alternativa tjetër është OKB-ja dhe si pas ti, kjo nuk është e mirë për Kosovën. Është shumë e rëndësi që kuvendi i Kosovës të marrë vendimin për gjykatën speciale, pa marrë parasysh se ky vendim është i vështirë, i dhimbshëm dhe i pamundshëm. Me gjitha të, alternativa është që kjo gjykatë themelohet nga Kombet e Bashkuara dhe nuk ma merr mendja që Kosova do ta kishte ditën e vetë mirë, po të shkon të ky rast në OKB. Zgjidhja më e mirë është që Kosova vetë ta themeloj gjykatën speciale.
Ai ka rishprehur që ndrimin e shteteve të bashkuara të Amerikës se gjithmonë do të jenë aleat të Kosovës për forcimin e shtetit dhe demokrasisë. Sistemi i drejtësisë i pavarur dhe i lirë është qenësor për ta çuar Kosovën përpara, thot Engel. Këto komenta i ka shprehur pas vizitës që i ka bërë gjykatës supreme të Kosovës. Punët që mba avancimet, problemet, defektet që aktualisht janë në gjyqësinë e Kosovës ose në këtë segment të rëndësishëm të funksionimit drejtë dhe ligjit. U pajtua me kongresmenin dhe delegacionin që është me rëndësi që gjykata kushtetuese të vazhdoj punën e saj të pavarur në mbrojtjen e kushtetutës. Krijimi i gjykatës speciale ishte temë takimit të Elliot Engel dhe me presidentin e vendit Atifete Yahyaga. Njoftohet përmes një komunikate për media të presidencës. Presidentja Yahyaga pret nga institucionet e vendit, qeveria dhe kuvendi, që të gjejnë sa më shpejt mënyrën e përmbushjes e obligimeve ndërkombëtare, në respektim të vendimeve të vetë kuvendit dhe të marrëveshjeve ndërkombëtare. Përfaqësuesi në Kongresin e SBA-s, Elliot Engel, do të qëndrojë në Kosovë deri më pas korrekt 2015. Engel në ditën e vazhdim do të takohet edhe me kryetarin e kuvendit Kadri Veselin dhe me kryeministrin Isa Mustafa e përfaqësues tjerë institucional. Lideret e të tri partive opozitare kanë zhvilluar gjatë ditës një takim të përbashkët, me qëllim që të kundështojnë përpjekjet e qeverisë për të kthyer në kuvend votimin e gjykatës speciale. Një nga deklaratat e përbashkëta e lëshuar për media, opozita e cilëson si të pak thyeshëm vendimin e kuvendit. Për mos formimin e gjykatës, vendimi i kuvendit për refuzimin e ndryshimeve kushtetuese për themelimin e gjykatës speciale i datës 26 qershor 2015 është përfundimtar dhe i pakthyeshëm. Qeveria e Republikës së Kosovës duhet t'i nënshtrohet këtij vendimi. Çdo tentativ për ta përmbysur këtë vendim të deputetëve të kuvendit të Republikës të shprehur lirshëm me votë të lirë, gjoja në emër të procedurave, është tendencë për ta përmbysur rendin institucional dhe demokratik në vend, thuhet në deklaratën e partive opozitare. Ndrojmë temë të informacionit. Kërcënimet për sulme të brendshme në Ballkan nga organizatat terroriste kanë bërë që institucionet e sigurisë në vend të shtojnë masat e tyre. Por Agjencia Kosovare për Inteligjencë nuk ka përgatitur ende asnjë raport zyrtar për këtë çështje. Komisioni për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë nuk ka marrë asnjë informacion zyrtar për kërcënime që organizata terroriste kanë bërë për shtetet e Ballkanit. Të vetmin informacion ky komision e ka marrë nga mediat. Sa janë serioze, ende nuk kemi informacione lidhur me këtë, por organet e sigurisë çdo herë duhet të jenë gjendë gatishmërie për t'ju kundërvyer çdo kërcënim. Në anën tjetër, policia e Kosovës për të tretën herë me radh i ka përcjell Tribuna Channel të njëjtën përgjigje lidhur me kërcënime terroriste. Policia e Kosovës është një nga aktorët shumë aktiv në fushën e parandalimit të ekstremizmit të dhunshëm dhe terrorizmit. Andaj ka dhe një bashkëpunim edhe me institucionet tjera të Republikës së Kosovës, por pavarësisht një përgjigje të tillë, në rrugëve rrjen patrullime të shpeshta të policisë dhe policë të veshur me antiplomb. Ndërsa në mungesë të korumit, është thyer mbledhja e Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë. Në këtë mbledhje ishte paralajmëruar raportimi i inspektorit të përgjithshëm të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Shkëlzen Sopiani. Sopiani ka pasur që të paraqes raportin auditimit të brendshëm sa i përket rekrutimit të stafit të AKI-s. Haxhi Shala, kryetari i këtij komisioni, ka thënë se kjo ka qenë një temë shumë e rëndësishme në mënyrë që të hiqen të gjitha dilemat si janë marrë njerëz pa konkurs dhe kualifikim në AKI. Ai ka thënë se nuk ka informacione pse kanë munguar antarët e tjerë të komisionit. Tre gjyqtarë në gjykatën themelore në Prishtinë janë duke u marrë me 885 lëndë për konteste biznesore. Numri i vogël i gjyqtarëve dhe i bashkëpunëtorëve profesional ka bërë që lëndët të qëndrojnë me vite në sirtarët e gjykatësit të pazgjidhura. Komisioni për zhvillim ekonomik, infrastruktur, tregti dhe industri ka hartuar një varg rekomandimesh se si të punoj gjykata për zgjidhjen e këtyre kontesteve biznesore. 885 lëndë të pasgjidhura në vitin 2014 gjende në sirtarët e gjykatës themelore në Prishtinë për konteste biznesore. Vetëm tre gjyqtarë merren me shqyrtimin e të gjitha këtyre lëndëve.
por edhe numri bashkëpunëtorëve profesional nuk është i mjaftueshëm. Zgjatja e shqyrtimit të konteksteve biznesore në gjykata mund të marrë edhe vite, dhe kjo po përbën një nga problemet më të mëdha që ndikojnë negativisht në klimën biznesore dhe investuese. Muhamet Mustafa, kryetari i Komisionit për Zhvillim Ekonomik, Infrastruktur, Tregti dhe Industri, ka thënë se kjo bën të domosdoshme rritjen e ndjeshme të efektivitetit të gjykatave në zgjidhjen e konteksteve biznesore brenda disa muajsh, të paktën në gjykatën themelore brenda 6 muajsh. Në këtë situatë, në ata tre gjyqtarë nuk mund të fajsojmë, sa ata nuk janë supermena. Do të thonë, buxheti i Kosovës dhe shoqëria kosovare ka mundësi që dy fishojnë, ashtu edhe tre fishojnë këta. Ta gjykatës dhe këta parafërsisht të jenë të obliguar që trajtojmë numër të njëjtë lëndëve me kolegët e tyre. Buxheti nuk është problem që ka numër të vogël të gjyqtarëve, por sipas Mustafës, problemi është organizimi jo i mirë. Ai ka thënë se gjyqtarët po humbin kohë duke grumbulluar letra. Ky Komision Këshillit Gjyqësor të Kosovës i ka rekomanduar që mënyra e trajtimit të kontesteve biznesore të mos jetë më e gjatë se 6 muaj. Po ashtu, këti këshilli është kërkuar që të siguroj resurset të mjaftueshme që se cili gjyqtar të ketë së paku një bashkëpunëtor profesional. Ndërsa qeverisë të Kosovës i është kërkuar që të krijojë parakushtet të nevojshme bugjetore që të rrisë kapacitetet e departamentit për çështje ekonomike, po ashtu të gjitha vendimet është kërkuar që të botohen në një buletin. Komisioni do të përcjellë zbatimin e këtyre rekomandimeve dhe në afat prej 6 muajsh do të informojë kuvendin për aktivitetet e ndërmarra dhe rezultatet e tyre. Qumshtarët kanë protestuar sërish në Prishtinë me moton, mbrojmë shëndetin dhe prodhimin vendor. Ata kanë kërkuar nga qeveria ndalimin e menjëhershëm të produkteve që janë të pasigurta për konsum. Njëherësh kanë kërkuar krijimin e një konkurrence të lirë. Prodhuesit dhe përpunuesit e qumshtit kanë protestuar edhe të martën në Prishtinë, duke kërkuar ndalimin e produkteve që janë të pasigurta për konsum, si dhe krijimin e një konkurrencë të lirë dhe të barabartë në vendin tonë. Përkundër protestës së mohershme ku bllokuan të gjitha rrugët e Prishtinës, me mjete pune dhe bagëti, kësaj radhe qumshtarët protestuan vetëm para objektit të qeverisë me moton "Mbrojmë shëndetin dhe prodhimin vendor". Kërkesë tjetër e qumshtarëve ishte ndalimi i shkeljes së ligjit për produktet që vijnë nga importi dhe aplikimi i masave mbrojtëse për produktet e qumshtit. Kryetari i Shoqatës së Prodhuesve të Qumshtit, Naser Bajraktari, deklaroi që qeveria duhet të mbrojë investimet vendore. Cilës sot kemi dorën për të kërkuar që qeveria të mbrojë investimet e veta brenda këtij sektori dhe të na mundësoj drejt të barabartë në të gjitha prodhimet e qumshtit. Ndërsa kryetari i Shoqatës së Përpunuesve të Qumshtit, Ramadan Mema, ka thënë se kërkesat e tyre nuk po merren parasysh nga qeveria e Kosovës. Nuk mjaftojnë kërkesat, faktet dhe as protestat për ta bindur qeverinë demokratike të Republikës së Kosovës, se duhet të merret me zgjidhjen e problemeve në sektorin e qumshtit në Kosovë. Ndoshta qeveria ka imunitet të pakufishëm në këtë drejtim dhe ne nuk po e kuptojmë. Ndoshta problemi është tek ne që kërkojmë mbrojtje ligjore, respektim të ligjit dhe produkte të sigurta për qytetarët e këtij vendi. Qeveria e Kosovës nuk don të zgjidh problemet tona dhe kjo tashmë është e qartë. Në përfundim të protestës, u organizua një aktivitet që kishte të bënte me dhënjën falas të sasive të qumshtit që ishin mbledhur nga përpunimet e qumshtit të protestuesve. Qumshtarët kanë paralajmëruar protestën e radhës me 14 korrek. Nga 150 euro për hektar të mbjell me grur, do të marrin fermerët që janë përzgjedhur nga Ministria e Bujqësisë. E ata nuk janë pak, por afër 10.000 veta. Subvencionimi i tyre ka një kosto prej mbi 5 milion euro. Pak ditë para fillimit të korrje shirjeve, Ministria e Bujqësisë ka vendosur të kryej pagesat për përfituesin nga kategoria e subvencioneve për grur. Janë mbi 5.071.597 euro që janë shpërndarë të 9.128 përfitues. Në fakt, kanë qenë rrëth 11.000 fermer që kanë aplikuar për subvencione në këtë vit. Shkëlzen Draga, i këshiltar politik nga Ministria e Bujqësis, ka thënë se këtë vit kjo ministri ka dhënë 150 euro për hektar. Numri total i aplikuese për grur është rrëth 11.000 dhe vlerësimi, sikur edhe kontrola në teren tashme ka përfunduar,
Ne po presim që gjatë sa jave, është një vendim i ministrisë që këtë vit pagesën ta bëjmë, dhe më thonë, para fillimit kohë rafshira, logaritët që tjenë dikun rrëth 5 milion euro, dhe më thonë, që do të shpërndohën në të rrëth 10.000 fermerë, dhe më thonë, që kanë përfituar për subvencione për grurë. Hamdi Tafila nga fshati Jashanic e komunës e Klinës ka deklaruar se është përfitues i këtyre subvencioneve që 3 vjet resht, por ka edhe fermer të pak nachur, i tillë është Afrim Mehmetaj. Ai ka thënë se ka aplikuar për këto subvencione, po në mënyrë të pa drejt i është refuzuar kërkesa për përfitim. E gjithë kjo, si pas ti, është bërë me pretendimin që dokumentet e ti nuk janë në regull. Mirë po Dragaj ka sqaruar se kushdo që nuk i plotson kriteret dhe nuk e ka dokumentacionin e nevojshëm, nuk ka mundësi që të përfitoj, pasi si pas ti kriteret janë si pas standardeve të bashkimit evropian. Luftimi i korrupsionit është elementi kryesor që krijon besueshmëri tek masa. Kështu është thënë në një konferencë lidhur me ndërtimin e integritetit në Ministrinë e Forcës së Sigurisë. Luftimi i korrupsionit është elementi kryesor dhe më i rëndësishëm për një shtet stabil dhe për institucionet e besueshme. Ky është përfundimi që është nxjerr nga konferenca e Forcës së Sigurisë së Kosovës mbi ndërtimin e integritetit brenda kësaj ministrie. Ministri Fysikës Haki Demolli ka thënë se ndonë se fizikia është rënditur gjithmonë në vendet e para për nga besueshmëria në popull, prap ka ende shumë për të bërë. Demolli ka vënë theks të veçantë, sidomos në luftën kundër korrupsionit, në mënyrë që të shënohet një ngritje e integritetit. Dilemat e mundshme për korrupsion në MFSK do t'i trajtojmë me vëmendje. Në këtë rrafsh duhet thënë se ne jemi të kënaqur me faktin se Ministria e FSK-s tashmë do të përfshihet në planin veprues të strategjisë nacionale kundër korrupsionit. Ambasadori Norvegjis, Jan Brath, ka thënë se shteti i tij dëshiron të ndihmoj FSK-n dhe të sjellë atë sa më afër NATO-s. Brath gjithashtu ka thënë se thelbi për krijimin e integritetit është luftimi i korrupsionit. Dhe thelbësore për këto vlera? Thelbësore është lufta kundër korrupsionit. Korrupsioni është si një kancer që shkatron çdo organizatë. Çdo vend që synon të jetë pjesë e NATO-s duhet i bindë ata se do luftojnë korrupsionin. Programi për ndërtimin e integritetit jep mjete dhe vegla që të implementohet kjo betejë. Kurse drejtori i ekipit këshillënës të NATO-s në FSK, Dominik Hayden, ka thënë se korrupsioni është fenomen i pothuajse gjithë secili vend, por që të gjithë duhen mobilizuar kundër tij. Korrupsioni, qofta i politik, qofta i material, paraqitet në çdo vend. Ajo që duhet bërë është mobilizimi kundër tij. Korrupsioni varfron shtetin, sjell kriminalitet dhe pengon zhvillimin ekonomik. Programi për ndërtimin e integritetit të FSK-s është realizuar nga shteti norvegjez, si dhe ekipet e këshillimit të NATO-s brenda FSK-s. Nga 32.014 nxënës që janë nënshtruar testit të maturës, 17.255 apo 53.9 prej tyre e kanë kaluar. Kështu ka bërë të ditur Komisioni Qendror Shtetëror i Maturës, duke e konsideruar si të suksesshëm këto rezultate. Komisioni Qendror Shtetëror i Maturës ka bërë publik rezultatin e testit të maturës. Testin e ka vlerësuar të suksesshëm kryetari i Komisionit të Maturës, Azem Guri. Sipas tij, 53.9% është rezultati i përgjithshëm i kalueshmërisë. Rezultatet e publikuara tregojnë një diferencë të madhe mes gjimnazeve dhe shkollave profesionale. Kalueshmëria në shkolla profesionale është vetëm 31%, ndërsa në gjimnaze 81%. Prandaj sot jam i nderuar që për afatin e qershorit të baj publik rezultatin e provimit shtetëror të maturës. Testet ju janë nënshtruar 32.014 maturantë. Prej tyre kanë kaluar 17.255. që shprehur në përqindje është 53.9%, dhe kalushmërin kemi si pas kësaj radhitje. Në gjimnazit kemi 81% kalushmëri, ndërsa në shkollat e mesme profesionale kalushmëria është 31%. Më heret, Komisioni i Maturës ka treguar mbi rastet e shkeljes dhe tentimit e abuzimit me test nga ana administratorëve, të cilët kanë ndërhyrë gjatë procesit të mbajtjes së testit. Megjithatë, si pas komisionit, nuk ka rast të sankcionimit të nxënësve apo të largimit nga testi, ndonëse janë raportuar rastet të tentimit për të kopjuar.
Për nxënësit e cilët kanë ankesa dhe dyshime mbi rezultatin, mund t'i paraqesin ato në drejtoritë përkatëse komunale dhe kanë afat prej 3 ditësh. Më pas, divizioni për standarde do t'i shqyrtoj ato dhe do të dalë me rezultate të reja. Afati dyti testit është në muajin ngusht. Teatri Kombëtar i Kosovës ka plotësuar listën e ansamblit rezident edhe me 10 aktorë të tjerë. Për zgjedhja është bërë nga komisioni i kryesuar nga drejtori artistik i teatrit Agon Myftari. Kjo për zgjedhje ka nxitur paknaqësi nga artistë kosovarë, të cilët mbetën jashtë listës e të cilët po thonë se ka pasur manipulime nga ana e komisionit. Para 7 muajsh, Teatri Kombëtar i Kosovës kishte hapur konkursin për përmbushjen e ansamblit rezident, ndërsa me 24 të këtij muaji nisën dhe audicionet, të cilat zgjatën 2 ditë, ku 60 aktorë kosovar dolën para jurisë në përbërje të Agon Myftarit, drejtor artistik i teatrit, Ilir Bokshit, Alban Ukajt, Fadil Hysajt e Bajro Shmjakut, të cilët të zgjodhën 10 aktorë për përmbushjen e ansamblit, liste cila u bëjë ditur të hënon nga Teatri Kombëtar. Por kjo përzgjedhje po del të jetë e manipuluar dhe jo korekte. Kështu të pak të më thonë aktorët të cilët të mbeton jashtë listës. Nëse për para se dvinë këj bërd që tash e kemi, e kemi pas një shoqat të artistëve të teatrit, të cilët në një formës e tjetër kanë reagu kur kanë ndodhë gjonat njajshme ose pa drejtsinë të teatrit, kësaj radhe kemi qenë komiteti pa asimbrojtje. A bazi shtojë mëtej se ai dhe kolegët e tjerë e kanë pritur një manipulim të tillë. Është e vërtet që Ilir Bokshi ka qenë pjesë e atij komisionit, është e vërtet që shumica aty në aktorëve kanë bashkëpunu në shumicën ndërmuese të projekteve që jenë bërë deri tash nga qendra multimedia, kështu që dyshimet edhe ato që ne i kena thonë paraprakisht, në një farforme kanë bazë që ndrushme. I pyetur rreth këtyre akuzave, Agon Myftari, drejtor artistik i Teatrit Kombëtar të Kosovës, preferoi të mos prononcohej, krej çfarë ai tha ishte se do të kërkoj nga Ministria e Kulturës që të hap edhe një konkurs të dytë. Teatri Kombëtar është i vetëdijshëm se me këta 10 aktorë të rinj nuk përmbushen tërësisht nevojat e ansamblit të aktorëve, as ligjërisht, dhe prandaj do të kërkojnë nga Ministria e Kulturës që në një afat sa më të shkurtër të hap një konkurs të dytë për së paku edhe 10 aktorë të rinj. Ndërsa 10 aktorët e përzgjedhur janë Adrian Morina, Arta Selimi, Armend Ismaili, Semira Latifi, Ulber Bardhi, Majlinda Kosumovic, Armend Baloku, Shkëlzen Veseli, Teuta Krasniqi dhe Albulena Kryeziu. Në vazhdim lajmet kryesore të ndodhura gjatë ditës në botë. Kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras ka kërcënuar se do të japë dorëheqje në rast se votuesit grek i mbështesin propozimet e kreditorëve në një referendum të shpejtë për krizën e borxhit grek që do të mbahet të dielën. Tsipras ka thënë se një vot e qartë kundër propozimeve do t'i ndihmonte Greqisë të negocionte për një zgjidhje më të mirë të krizës. Në rast të kundërt, ai u ka thënë grekëve se nuk do të qëndroj kurrëse në pushtet për të ndërmarrë shkurtime të reja. Udhëheqësit evropian kanë tërhequr vërejtjen se një refuzim i propozimeve të kreditorëve të dielën do të nënkuptonte largimin e Greqisë nga eurozona, ndonse Tsipras ka thënë se nuk dëshiron që kjo të ndodhë. Bisedimet ndërmjet Greqisë dhe kreditorëve të saj kanë dështuar javën e kaluar, duke çuar në mbylljen e bankave greke për një javë. 10 persona kanë humbur jetën pas rrëzimit të një avioni transportues ushtarak në një zonë banimi në qytetin indonezian të Medanit kanë bërë të ditur zyrtarët. Televizioni lokal ka raportuar se avioni Hercules është rrëzuar mbi 2 shtëpi dhe një vetur dhe është përfshirë me njerë nga flakë të mëdha. Ushtria indoneziane ka thënë se avioni me të paktën 12 persona në bord është rrëzuar shumë shpejt pas ngritjes në qiell. Zyrtarët kanë zjerë 10 viktima nga rënujat e avionit të rëzuar. Numri të vdekurve mund të rritet pas përfundimit të operacionit të kërkim shpëtimit në zonë. Grupi militant Shteti Islamik e ka marë përgjegjësin për një sulm vdekje prorës në Jemen, nga i cili janë vrarë së paku 28 persona. Cak i sulmit me autobomb ishin 2 vëllezër, lider të kryengritësve shiit Hudh,
Gjatë një ceremonie të varrimit të një antarit të familjes së tyre në kryeqytetin Sana, ka thënë një burim i sigurisë. Pas ulmit, kryengritësit Hudh e kanë mbyllur qendrën e qytetit, duke lejuar vetëm kalimin e shërbimeve të emergjencës për evakuimin e viktimave. Në përmjet një kumtese të publikuar në internet, militantët e ISIS-it kanë thënë se e kanë organizuar sulmin ndaj folesës shijetve në Sana. ISIS-i i konsideron shijetët heretik dhe shpeshherë kanë ndërmarrë sulme kundër tyre. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë miropafshim në ditarin e natës. Mirëmbrëmje.